Qysh po doke për jashtë? Mos e tregoj kur gjuat. Ja, ja, ja. Skullzaj me thonë kur gjuat. Mor blero, mor blero. A mor blero. Blero, ka zaj një. Hajde, ma mirë qate. 20 sekundë. Do më në qysh më nashe ti, personalisht, jo kështu, ti. Apo të mungojnë, apo qysh qysh... Edhe kjo mesaj, o blero. O blero, mesaj më nashe, okej, mirë. Ajde, se kur të vjen, njështë të alzaj. Ma mirë qate, ata ta bone. Po, okej, mirë. Tash, nuk e di qësh e merti këtë mesaj prapë, se edhe ato kejtë në ty diçka s'ma tregove sakë qësh. Hajt, vetë e vesëm. Ane, të byllim lidhe me juve edhe e vesëm. Ja, man. E byllim pak lidhe me banorët. E byllim pak lidhe me banorët.